38 automjete janë denoncuara të vjedhura në 3 muajt e parë të këtij viti. Sipas të dhënave të policisë, vetëm 20 prej këtyre rasteve janë zbardhur, ku në pranga kanë përfunduar 16 autor, ndërsa 5 të tjerë janë shpallur në kërkim. Nga rastet e denoncuara vjetre se makina më e preferuar për të vjedhur janë ato të vit prodhimeve të fundit, e kryesisht BMW dhe Mercedes-Benz. Një pjesë e tyre thon burimet çmontohen dhe shiten për pjesë, ndërsa pjesa tjetër i vjet në dispozicion të grupeve kriminale. Në ngjarje kriminale, policia është përballur me faktin se atentatorët përdorin makina të vjedhura për të kryer krime. Këto automjete ka rezultuar se përdorimi i tyre fillon kur bëhen më shumë se 6 muaj nga kryerja e vjedhjes. Përveç makinave, shqetësim për uniformat blu janë edhe vjedhjet e targave të automjeteve. Nga janari deri në mars janë denoncuar 25 targa të vjedhura. Zbulueshmëria e tyre mbetet e vogël pasi në këto raste vetëm 4 prej tyre janë zbuluar me 4 autor. Gjatë verës së 2 viteve parë, policia u përball me një fenomen të çuditshëm ku 7 automjete Range Rover u vodhën. Ky grup thon burimet mund të ketë lidhje edhe me vjedhjen e automjetit që më pas u përdor në ngjarje kriminale në Top Channel.